në shku në një instrument. Në shku për shkërkuar arrestimi Gruevskit. Ok. Në prokuroria. Më bëtë tjerje. Që si instrument për të kapur drejtsin, për të përdorur drejtsin, si instrument politik, kundër kundërshtarëve, pra edhe kundër Partisë Demokratike, rezistenca Zotit Basha ishte unikale, pati një presion nga disa ambasadorë, të cilët janë haruar tashmë, ambasadorë që nuk shohin kanabisin, që nuk shohin bandat e drogës, që nuk shohin edhe, dhe në këtë presion, këta zonja Bregu dhe zoni Selami, dolën kundër Bashës, dhe gati-gati e akuzuan atë si anti-amerikan. Tani, ka një problem. Më thoni një kryetar partije sot. Ata menduan atë moment. Më thoni një kryetar partije sot. Që po dëmtoi Partia Demokratike duke mos votuar. Pranon zëra të rëndësishëm publikisht kundra dhe të krijohet një bashkëtesë normale. Megjithatë, kritika ime për zotin Basha është që ai duhet të kapërcente këtë gjë tek listat, duhet të mos krijonte përjashtim të korrentit të oldashit brenda Partisë Demokratike. U pa rezultati, është koha për një refleksion shumë të madh. Por, nga një refleksion, nga një nevoja për një pajtim të thellë të gjithë fraksionet Partisë Demokratike, ke shkatrimi një investimi si Lul Basha, më duket me shumë risk. Unë prapë të ashtë të miftohë, pra ti mendon që ende për momentin Basha vazhdon tjetë zgjidhja më e mirë për PD-n këtë punë? Unë mendoj që 12 vjetë nuk i ka asnjë kandidat që të dali si balerinë e parë. Sepse nuk është tjetër gjë kur del dhe shigjellat i merë numri 1. Patozi tha mund të trendis 40-50 emra që janë por në të njëjtin nivel si zoti Basha. E pyeta dhe unë, më përmend 5 nuk më dhan fakt. Unë kam konsiderat për zotin Patozi, ai ka opinione vet, unë po përfaqësoj vetëm një. Jo, unë e dëgjova më vonë. Edhe këtu që ta bëjmë interaktive se mos. Po, Patozi. Atëherë, unë dëgjova me vëmendje zotin Zhej, në përpjekjen e tij për të qenë i ftohtë në situatën dramatike që po kalon Partia Demokratike, e cila në fakt është shumë e nxehtë, pavarësisht se zoti Basha ka vetë ngrirë në këtë temperaturë. Politika, për fat keq apo për fat mirë, ka ligjësitë e saj, të cilat nuk të lënë të fantazosh. Pra nuk t'japin mundësi. Të gjitha sa thotë zoti Zhej mund të jetë në vërtetë mund të mos jetë. Ha debat, fakti që çfarë merite kishte dhe sa ishte merita zoti Basha tek kjo betejë për dekriminalizimin apo tek reforma drejtësi. Ja po e marrin të mirëqen që ishte ekzemplare, ishte e padiskutueshme dhe ishte esenciale. Mbas Berishës është dyti që ka mundur Ramën në një betejë për drejtësi 2011. Politika, të gjitha këto po them provat, apo stërvitja për parës të zhvillohet ndeshja. Ajo që e përcakton, fatin e një politikani, që merë përsi për tjetë lider, është rezultati. Kjo është ligjësi politike dhe nuk e ndryshojmë do të ne. Pasur shfaqja, provat mirë, apo them, për parës të dali shfaqja, apo të luhet ndeshja, stërvitjet mira, ndeshja i ka rezultuar edhe për ato që thatë juve, zoti Zhej, për shkak të mënyrës e si e përdori zoti Rama dhe e futin në kurth. Po pra, rezultati është pasoj. Po pra, e për këta e me përgjësit dhe thotë mësë kryetari Partisë Demokratike ka mandat. E mos integrimi të të gjitha energjive kryetari Partisë Demokratike dhe i gjdo partije tjetër. Zoti Zhej, jam dakord, mos përfshirja, sepse nuk keni humbur zgjedhjet, keni bojkotuar zgjedhjet, pra demokratët. Zoti Basha nuk ka asnjë detyrim ndaj meje që nuk më ka përfshirë. Ka patur bojkot, nuk ka patur humbje. Po pra, po bojkoti është më i rëndë akoma, më i rëndë akoma. Kjo është kosto e liderit. Nuk ka gjë më të rëndë. Është kosto e liderit, pra totale. Dhe lideri sot tani të bojkotojë të tjerë. Lideri, jo. Është çështje e tyre se çfarë zgjedhin. Politika nuk është kopësh fëmijësh, ku fëmijë